Presidentja e Kosovës, Gjosa Asmani, tashmë ka arritur në El Salvador, ku ka shkuar me fest të homologut të saj, Nayib Bukele. E para e shtetit është pritur me ndërimet të larta dhe ceremoni ushtarake në aeroportin. Osmani, në videon e publikuar të pritje zyrtare, ka shkruar se krimi aliancës të reja dhe thellimi atyre ekzistuese me shtetet amerikane latine janë një fokus të vizitës së saj në El Salvador. Gjatë kësaj vizite, Osmani do të marë pjesë në inaugurimin e presidentit të rizgjedhur Nayib Bukele. Po ashtu, atje ajo do të zhvilloj një sër takimesh bilaterale me udhëhecës shtetror të El Salvadorit, si dhe shtetet të tjera. Fokusi i këtyre takimeve do tjetë forcimi mardhënjive bilaterale me shtetet në rajon e Amerikën Latina.